حي على الفلاح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. فلندرويم الله ونماظروم ذو بيس الوفيق أمير صلى الله عليه وسلم Fatimem Tahavi, Rahmetullahi Aleyhi. Dhe besojmë shefatin e pejgamberit sallallahu ta'ala aleyhi wa sallam në ditën e gjikimit. Shefati ti, ndërmjetësimi ti është hak. Për gjërave të cilat nisi ehlus sunnet pasus pejgamberit aleyhi salatu wa salam i besojmë është edhe çështja shefatit ndërmjetësimit të pejgamberit alayhi salam në ditën e gjykimit, të madhëria të madhe të Allah azza wa jall për ta filluar gjykimin Allahu ndaj të gjitha krijesave në atë ditë të madhe. Imam Tahaviu e cek çështjen e shefatit ndërmjetësimit prej çështjeve të besimit dhe ka për qëllim Allahu pas mëshiruar se disa fraksione si Mu'tezilet, Khawarijt në disa shefatit pejgamberit alayhi salam kanë besuar se këtë është shëfati për gjithshëm i ti, ndaj të gjitha krijesave të Zotit. Por disa prej tyre i kanë mohuar se që është shëfati pejgamberit alayhi salam, ndaj muslimanve në gjunahqar, të cilët futen në gjehnem, për një kohë të shkurt apo të gjatë, e pastaj pejgamberi bën shëfat për ta, për me nxjerr prej gjehnemit, ku jo vetëm ai që bën shefat, por bën shefat e pejgamberit e tjerë, bën shefat edhe me laçet e Allahut, bën shefat edhe ulemaja, bën shefat edhe ton muslimant, njëri për tjetërin. E Mu'tezil, më Khawarijt, pra fraksione të cilat i kanë dhënë prioritet mendjes së tyre, e mohojnë këtë lloj të shefatit sepse janë të bazuar apo ndërtojnë këtë parim mbi parimin e tyre të mbrapshtë se ai i cili hyn në xhehenam nuk del kurrë prej xhehenamit dhe se njerëzit ja do të jenë në xhenet për gjithmonë e ja do të jenë në xhehenam për gjithmonë sepse si mbas tyre ai i cili ka bërë mëkat të madh jo që futët në gjehnem për kësështë që është parim e hlesënetit, futët gjehnem sa futët, pas ta i del, sepse nuk është as logike, e aqë ma pak nuk i përket mëshire se lartë madhërisë Allahut, që robën e ti për një gjuna, dy e tre, e ma pak e ma shumë, gjuna hatë më dhanë atërështë, me përjetësuar për gjithmonë në gjehnem, për derisa a e ka besuar Zotin Hak, sepse madhe Allah Azza wa Jall ka prua ligjë, regull, ku në gjehnem për gjithmonë do t'jithë vetëm a i cili nuk ka grimës të imanit, për ndryshet të tjertë do dalim për gjehnemit qoftë dhe pas një kohë, e këta e kanë atë parim, sa i cili bën një mëkat të madh, ka bu kufër dhe meritan për gjithmonë të jetë në gjehenem. Së dhe që të jetë, shefati pejgamberit, sallallahu aleyhi wasallam, është një prej dhëratave të mëdha, shumë të mëdha, të madhët Allah, azza wa jall, për pejgamberin e ti, aleyhi salatu wasallam, është edhe një dëshmi se pejgamberi jonë
është më i miri, e më i madhi, e më i ndershmi, dhe cili ka një pozitë më të lartë të i madhi Allah, se sa të na krijesa tjera, sa që ka prej ulemave të cilët kanë thonë, se Allah i madhruar me kur është qëllimi të fjale pejgamberit wa ba'atho maqamer mahmud, maqamer mahmuden, alladhi wa'adta, o Zot, japja pejgamberit alayhi salam atë vend të lavdruar që ja ke premtuar. E shumica absolute e ulemave kanë thonë se ai pozit e lavdruar që Zoti pejgamberit ja ka premtuar është kjo shefati madh ditën e gjykimit, por aq larg kanë shkuar disa sa që kanë thonë se Allahu kur vjen në ditën e gjykimit për të gjykuar krijesat e ti, e ul pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam afër të lartmadhërisë e ti në arshin e ti dhe fillon me i gjykuar krijesat e ti. Por ka prej ulemave si Ibn Abdul Berri, Allahu pas më shiruar, i cili ka thonë se edhe nëse kjo hadith është i vërtet, ne nuk mund të themi asnjëherë një gjatë të tilë, por këmendim është i pakapshëm, por Allah halem qëllime është se pejgamberin e ngritë shumë lartë, është që shingritë pejgamberët e tjerë shumë lartë, këmendim një edhe nëse është hadith e vërtet, duhet ndryshohet, gjithsesht nuk mund kapet, ashtu që është kanë thonë disa, dhe mendimi tjetër e ulemave që është prapsht i disa prej djetarve, u gjuhu jo me idhin nadhire, ila rabbiha nadhire, ftyrat adit janë të ndryquara duke par nurin Allahut azza wa jall. Natyrisht kështu duhet jetë, por disa kanë komentuar keq, ka thonë edhe ai mendim nuk mirret parasysh, së dhe që tjetë kthehemi të shefati i pejgamberit alaihi salatu wa salam, që është në interes të madh jo vetëm të muslimanve, ümmeti ti e që është pejgamber i tyne, por është një interes shumë të madh të të gjitha ümmeteve dhe shoqërive të cilat kanë qenë mbi këtë tokë të Zotit nga Ademi alayhi salam deri te njeriu i fundit. Ka në hadith të Buhurirës radiallahu anhu i cili thot, një dit ju sall pejgamberit alayhi salatu wa salam një pjesë e mishit edhe e mur një pjesë të krahut edhe gjithmonë e dënë të krahun edhe boni një hera dy kështu edhe tha, unë jam zëtriu njerëzve në ditën e kiametit. E dini ju pse unë jam zëtriu njerëzve në ditën e kiametit? Pasta ju përgjigjve dhe tha, Allahu i madhruar i bashkan të partë edhe të mramt i të bënd. O fjallat partët pramt prej Ademit alayhi salam e deri dhe njeriu i fundit i kësaj dënjaje, i mbledhë Allahu të gjithë njerëzit në një vend të bim dhe ju flet aty në dikush. Pra Allahu rëdhër me laqe me folë, me të bu njerëzit me i thirë. Afrohet djeli shumë afer tyne sa që njerëzit i ka plan një breng e madhe, një frig e madhe, një stres e madhe, sa që nuk munden me përbalu dhe nuk munden me duru. Për dire sa njerëzit janë në këtë gjendje të stresit, të vapes, të lodhjes, të frigës, të mërë madhe, nuk din qka po bëhet dhe qka do të bëhet në të ardhmen. Si duket, ky moment është i gjatë, nuk është i shkurt, anë pse ditja e kiametit krejt është e gjatë, por edhe ky moment i parë tashmë, pasi dalin njerëzit pej vorrëve të tyre në gjallën, dhe ka planë një siklet i madhë dhe një veshtërsi e madhe, i thoi njerëzit njëri tjetërit, flasin njerëzit me zvete, o ju njerëz, a nuk përshifni se qka na ka gjetë, në qfar gjendje jemi, a nuk përshifni se qfar mundimi dhe sikleti kena.
A nuk pëndaleni e me shqyquar se kush mundet me në bo shefat të Zoti ju, për me fillu Allahu gjykimin sepse nuk për mundet të dëroj. Atër njerëzit i thojnë njëri tjetërit, po, shkoni të baba ju, Ademi a.s. dhe kërkoni për i tina me bo shefat të i madhe Allah azza wa jall. Dhe njerëzit shkojnë të Ademi a.s. dhe i thojnë ti je baba jon dhe ti je baba këtë njerëzimit. Të ka krijuar Allahu me dorën e ti dhe të ka fryer Allahu dhe jenë gjallë. Edhe ka ardhruar Allahu me lachet edhe të kanë ranë të insegjite. Pra të ka privilegjuar i madhi Allah shumë ty Adem. Bëna shefat në ndërmjet se neve të Zotë ëtë, a nuk peshe se qëfar sikleti jem, a nuk peshe se qëfar mundit madhë në ka kapluhe. Ademi a.s. ju përgjigjet njerëzve, Zotë im, se do shtë hedhruar shumë, sa që kur nuk është hidhruar në këtë gjendje më heret, e asë nuk të të hidhruhet më vonë. A i muë me patë ndaluar nga një pëmë, unë i atheva Zotit ordërin, dhe e hongra atë pëmë nuk gudzëj, me marrat gudzim, vetja ime, shkoni të dikush tjetër, pasmeje, shkoni të Nuhi alejhi selam. Dhe njerëzit shkojnë të Nuhi alayhi salam dhe i thoi Nuhit, o Nuh, ti je pejgamberi i parë në tokë të Allahut. Allahu azza wa jalla të ka quajtur abden shakura, rab falendërues. Na bën neve shefat të Zotit jon të bareke wa taala. A nuk pëshe se çfarë sikleti jem, a nuk pëshe se çfarë vështërsie jem. E Nuhi a.s. ju përgjigjet, Zotë im, sa dështë hidhruar, më shumë sa sa që është hidhruar kur dëherë me parë, edhe kur nuk do të hidhruhet me vënë që është hidhruar sëndë. Unë kam pas të drejt me u lutë një doa në lutje në atë botë, dhe kam shërzuar jem lutur kunder popullit tim, tashme nuk gudzoj me marrë shefat, me marrë atë hapë të i madhi Allah, vetja ime, pra ka sikletin e vetës vetë. Shkoni të Ibrahimi alayhi salam, dhe njerëzit shkojnë të Ibrahimi alayhi salam, edhe i thonë Ibrahimi ti e nebiullah, vë khaliluhu fil ardë, min ehli l'ardh ti e i dashëri Allahot, dosti tina për i ketë për njerëzve tokës. Bëna neve shefat të i madhi Allah, azë gjel, a nuk pëshe, që qëfar sikleti jim, qëfar gjendje jim, Ibrahimi, alejhis salam, ju thët njerëzve, Zotë im, sa do shtë hidhruar atë shumë, sa që kur më herët nuk është hidhruar kështu, dhe kur më herët më nuk do të hidhruhet, kur më vonë më nuk do të hidhruhet. Unë tri herë kam rajtë një jetën time, nefse im vetja ime, nuk guxoj me marrat hap, me bo shefat të i madhi Allah, azze u gjel, shkoni të dikush tjetër për pasmeje, shkoni të Musa, a.s. Njerëzit shkojnë të Musa, a.s. Edhe i thonë Musaot, ja Musa, ti e Resulullah që Allahu të ka daluar prej ton njerëzve, të ka folë të i madhi Allah azze u gjel drejt për se drejti, në bën neve shefat të i madhi Allah, a nuk pëshe se qëfar vështërsie jem, a nuk pëshe se qëfar stresi dhe ngarkese kem. Musa alayhi salam mi thot, o ju njerëz, Allahu është hidhruar sëtë, më shumë se sa që është hidhruar kur dëherë më parë, dhe nuk do të hidhruhet më pas që është hidhruar sëtë. Unë e kam byt një njeri që nuk kam pas të drejtë me mbyt, vetja ime, shkoni të Isa a.s. Njerëzit shkojnë të Isa,
Dhe thoi nisës ti e Resulullah, i ke fol njerëzve në mehdën në djep, ta ka mundësu Allahu mi fol njerëzve në djep. Ti je i krijuar nga një fjale të madhët Allah, e cila, të cilën Allahu e ka futur në Mërjemin alejha selam. Na bëneve shëfa të zotë hëtë, a nuk pëshe se qëfar vështërësie jemë, qëfar sikleti në ka kaplua neve. Isa lejhi selam, thëto ju njerëz, Allahu i madhruar, është hidhruar sët, më shumë se sa që është hidhruar kur dhe herë më parë, dhe nuk do të hidhruhet më Allahu që është hidhruar sët, por Isa nuk përmend do një gjuna që ka bo sa ka në këtë dënja, por me gjithët e edhe Isa thët, si kurse ata tjertë më herët, nëfsi, nëfsi, vetja ime, vetja ime, natyrisht siklet i madhë, vështërsi e madhë, ka dirtin e vetë, e ka harrua dhe nanën e vetë në këtë moment të vështirë, se lemo njërës të tjerë, shkani të dikush tjetër posmeje, shkani të Muhammedi sallallahu aleyhi vësallam. Dhe më vinë mua, thët pejgamberi aleyhi salatu vësallam, dhe më thoi njërzit ja Muhammed, ente Rasulullah vë khatëmul enbija. Ti e Resulullah dhe vullë e pejgamberve. Wa gafarallahu leke ma te qaddeme min dhembike wa ma te akhar. Ty Allahu të ka falë, qa ke bërë nga gjunahet ma heret dhe ma vonë. Në bënje ve shëfat të i madhi Allah azzu wa gjellë. A nuk pëshe se qëfar vështërsi shkim, a nuk pëshe se qëfar sikleti në ka kaplu neve. Atër pejgamberi alejhi salatu vesselam dhe të qohëm dhe shdrejtohëm drejt arshit madhët Allah azzu wa gjell dhe i bijen sejtë para arshit Allah. E Allahu i madhruar ma qel gjoksin dhe mundësën me e labdruë dhe me madhruë Allahun në të formë sa që as unë kam ditë me madhruë dhe me labdruë ma heret. E as kush prej krijesave nuk ka ditë ta madhroj Allahun azza wa jall dhe ta lavdroj qysh ma mundson mu Allahu në këtë moment. Pastaj Allahu thot ja Muhammed irfa rasek, ngrite kryt lart, qo sel tu'tahu washfa tushaffa, lëp tipet dhe kërko shefat, mundsohet me bo shefat. Hër farës si fe e kul dhe ngriti kokën lartë dhe them, ja Rab, o Zat, ummeti, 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 pas të imë thëhet mu ja Muhammed, edhkhilu l'gjennete min ummetik, men la hisab alayhi min babil ayman min babil jannah. O Muhammed, kam me i futur në gjennet, apo le të hynë në gjennet për i mirtit tëndë, ata të cilët futen pa hesab, pa logari, nga dera djatë të gjennetit. Ndërsa njerës të tjerë të cilët nuk do të futen në gjennet pa logari, janë hisenik me njerëzit e tjerë në dyrët e tjera të gjenetit. Vazhdojnë pejgamberi alejhi selam dhe thët, pasha atë që jeta ime është në dorën e ti, mes dy dyrëve të gjenetit, është sa që është prej Mekës në Hexhër, ose prej Mekës në Bosra. Bosra është në Jordan, në Siri, ndërsa Mekja dihet ku është. Pra dyrt e gjenetit janë shumë të mëdha dhe njerëzit futen në ato dyrë të gjenetit. Kjo është shëfati i madh i pejgamberit sallallahu aleyhi vësallem, që Allahu i madhruar jam mundësën dhe prej këti momenti fillon gjykimi njerëzve. Për pos këti shëfati të përgjithshëm të pejgamberit sallallahu aleyhi vësallem, ka dhe shafat e tjera alejhi salatu o salam,
Që ka thonë në kadhi Iyad dhe shumë ulemat e tjerë, pra shëfati parë është shëfati për gjithshëm, e që është el meqamul mahmud që ne e lusëm Allahën e madhruar sa herët të ndëgjojmë e zanën. Allahumma rabbe hadhihi dawati tame, wa salati l'kaime, ati Muhammeden, al-wasilete, wal-fadilete, wa ba'athu Allahum meqamen mahmuden illedhi wa atte. Edhe japja pejgamberit, këtë meqam mahmud, këtë vend, këtë pozitë të lartë, ja ke premtu, e që është me marë këtë hapë, për me bo shëfate i madhi Allah azza wa jall, për me filluë Allahu gjykimin ndaj njerëzve, e që ka bënë pastaj Allahu ndaj neve nuk e dim. Pra, ka pejgamberi alaihi salatu wa salam edhe shëfate të tjera, për paskëtit të përgjithshmet, kjo ishte një, në ndë, shëfate i tina për më futur njerëz në gjenet pa hesab, pa logari, që shka qenë atëherë qështja e u ka shëtu, i cili ka thonë, ja Resulullah, lutë Allahu nazza wa jall të fute me në gjennet pa hesab, kur pejgamberi alaihi salatu wa salam ka thonë, hynë në gjennet për i mirtit tim, 70,000 vetë, bi gajri, hesabin, wala iqabin, pa dënim dhe pa hesab, e u ka shë ka thonë, ja Resulullah, lutë Allahun t'je prej tyre, ka thonë, t'je prej tyre, pra me bë shëfat një grupit njerëzë më fut në gjennet pa hesab, Allahu në bëht prej tyre. Shëfat i treti pejgamberit alejhi salatu wassalam, daj një pjesët madhe të ymetit të ti të cilët e meritojnë gjehnemin prej gjunahave të tyre që i kanë ba, e pejgamberi bën shëfat për ta, e Allahu i madhuruar për hatër shëfat të ti i fut njerëzit në gjennet. Shëfati i katërt është shëfati ndaj, qështë thamë fillim atje ndaj atyre një numrit malt muslimonëve të cilët fute në gjehnem, për shkak të gjunaheve të tyre të mëdha të cilat i kanë bo, e pasit fute në gjehnem dhe gjenet lit në gjenet, pejgamberit alaihi salam i jepet mundësia sepse i kërkan, me bo shëfat ndaj një pjesë të ymetit të ti që tashmë jenë në gjehnem, edhe shkanë dhe futet në gjehnem, alejhi salatu wassalam, por gjehnem nuk e djek, dhe i nxjerr në numër të madh të muslimanëve të cilët tashmë jenë në gjehnem. Por kë shëfat nuk është i veçantë vetëm për pejgamberin tonë, sepse në këtë shëfat marrin pjesë edhe pejgambert e tjerë, marrin pjesë edhe me laqet Allahut azza wa jall, marrin pjesë edhe lemaja, shahidat, marrin pjesë muslimant në përgjithsi, ata që janë futur në xhenet, kanë të drejtë me bo shefat për vëllezërit dhe të dashurit e tyre që tashmë janë në xhenem, Allahu na ruajt. Shefati i pesti pejgamberit alaihi salatu wassalam është me janë ngritur shkallët, me ashtu edhe me ngrit shkallët e disa gjenetlive që janë futur në gjenet. Shëfati i gjashti pejgamberit alaihi salatu wassalam është për disa njerëz e që është cek me emën Ebu Talibi, që është për gjithmonë në gjenem, por mja lehtësue i madhi Allah azzu wa gjelë gjehnemin, por ju me nxirë, sepse nuk ka iman, e pa iman nuk mund del prej gjehnemit, por shëfati ti i ndihman që të lehtësohet dënimi. Për atarsye pejgamberi alaihi salatu wassalam, kur i është përmendur agja i ti tashme pas vdekjes së ti, ka thonë, nashta shpresoj që shëfati im ka me pas dobi, do të ketë dobi prej ti në ditën e gjykimit, sepse në vend që ti jetë thell në gjehnem, që do të jenë mushrikët e ti, ai do të jetë në sipërfaqe të gjehnemit, thonë ndryshe gjehnemi do të djegë vetëm shputat e kamve të ti, por jo pjeset tjera të trupit të ti, por me gjithate prej shputave të kamve ti, prej këti zjarit madhë, do t'i vlojnë edhe trut, e do të mendonë se askush nuk ka
në dënim dhe mbujtje më të randa, anë realitet, kjo është gjehnem liu, i cili e ka gjehnemin më të lehtë, Allahu në ruajt. Për balë këtyre shëfateve, dikush mund të thotë, të ajetë kuranor fëma të nfa'uhum shëfa'at o shafi'in, se shëfatin nuk i kryn punë që farve e askujt, po ashtu është, shëfatin nuk i kryn punë me dalë prej gjehnemit për gjithmonë, nuk ka mundësi, por mi ju lehtësue gjehnemi, ka mundësi për hatër të pejgamberit alejhi selam, ndoshta edhe për hatër të ndonjë besimtare të sinqert që ju ka gjindur ndonjë qafer shumë në këtë dënja. Kjo është në pika të shkurtra që është ja shëfatit në ditën e kiametit, që ne e besojmë hak dhe e lusëm të madhe në Allah Azza wa Jall me në mënsu me pas hisë prej shëfatit pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallem. E natërish se ata të cilët mësë shumë të kanë hisën shëfatin e pejgamberit, jenë ata që mësë shumë të kapën për dinin e ti, për sënetin e ti, dhe largohen prej gjënaheve sa ma shumë, dhe përmendin dhe përkujtojnë pejgamberin sa ma shumë, bin salavat mbite sallallahu aleyhi wa sallem. Allahu na mundësoft me shiju e shëfatin e tina, ja Rabbel Alemin, dhe me qenë afer ti dhe bashkë me te. Allahu na letësoft krejti ditën e gjykimit dhe na mshiroft dhe na boft haram, gjehnamin neve dhe prindëve tanë dhe të gjitha tyre të cilën të besojnë Zotin Haq dhe janë të knaqur me dinin Islam, janë të knaqur me Koranin dhe me pejgamberin sallallahu aleyhi wa sallam. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Realizoi studio produksioni Krenaria në Prishtinë.